Vazhdimësia ilire arborore. Së pari do trajtojmë gjendjen e ilirëve në prag të dyndjeve barbaroslave. Për të trajtuar vazhdimësinë ilirë arborore, ka rëndësi të njohim gjendjen e ilirëve në territorin e tyre në pragun e dyndjeve barbaroslave, pasi ata që vënë në dyshim këtë vazhdimësi përdorin si argument kryesor pasojat e këtyre dyndjeve. Gjatë administrimit nga Perandoria Romake, Troja dhe popullsia ilire patën një ecuri normale, duke u përshtatur me situatën e krijuar. Viset ilire përbënin provincën më të pasur në Perandorinë Romake. Sipas Strabonit, ilire që banojnë pranë Istrit, eksportojnë verë dhe mbajnë atë në enë druri, të cilat i transportojnë me qerre, transportojnë peshë të kripur, vaj, ndërsa romakët u sillnin sklever, kafshë të egra apo lëkura. Ndërsa në përshkrim i gjithë botës dhe popujve shekulli 4 shkruhet, Maqedonia eksporton djallë Dardan, Dalmatia bën tregti të zhvilluar dhe eksporton tre produkte të dobishme, djath, lëndruri, hekur dhe ka një qytet të shkëlqyer Solonën. Iliriku ishte në këtë kohë një provincë me qytete të shumta, ku sipas kodeksit dhe novelave të Justinianit kishte edhe kolegje të avokatëve. Sipas Hieroklit, në shekullin 6, në provincat romake në Ilirik kishte 84 qytete. Ilirët përqafuan krishterimin duke filluar nga shekulli i parë, 2 dhe në shekujt 5-6. Tashmë kishin një kler të konsoliduar, pjesëmarrës aktiv në sinodet e shejta. Gjatë kësaj periudhe, theksojmë se një ndër problemet kryesore ishte vazhdimësia nga ilirët tek arbrit. Problemi i vazhdimësis ilirë-arbërore lidhet nga njëra anë me dokumentacionin e pakët, por nga anë tjetër dhe me trajtimet të ndryshme të kësaj vazhdimësie. Ashtu si në rastin e krijimit të etnosit ilirë dhe trajtimit e gjytërimit ilirë, edhe në çështjen e vazhdimësis ilirë-arbërore, të dhënat arkeologjike bashkë me të dhënat historike vinë duke u shtuar atyre të dhënave që ne i quajmë të dhëna lingvistike, duke na dhënë mundësi për një trajtim tepër të argumentuar të vazhdimësisë ilirë-shqiptare. Pavarësisht dyndjeve barbare, pavarësisht dyndjeve slave e pasojave të tyre, të dhënat historike dhe arkeologjike dëshmojnë për vazhdimësinë e jetës ilire pa ndërprerje. Ka të dhëna për mënyrën e jetesës, dhe të cilat dëshmojnë se slavët ishin vendosur tashmë në Ballkan dhe ishin të ndikuar jo pak nga kultura ilire. Kjo provon se popullsia ilire jo vetëm që u bëri ballë dyndjeve, por dhe vazhdoi të jetonte në trojet e veta pa ndërprerje. Dyndjet barbare dhe ato slave patën një ndikim në strukturën urbane në Iliri. Fakt është se një pjesë e qytetit pushuan se jetuari, disa të tjera u zvogluan. Vetë popullsia qytetare i braktisi qytetet duke u strehuar në fshatra për t'i shpëtuar dhunës të barbarëve apo slavëve. E në këto kushte, fshati mori një rol më të rëndësishëm, ndërkohë që shërbeu edhe si mbrojtës, jo vetëm për banorët e ardhur nga qytetet, por dhe për mbartjen dhe mbrojtjen e traditave dhe të kulturës. Tashmë roli i fshatit, duke filluar nga shekulli i 6, do të ndikonte në lindjen e marrëdhënieve feudale. Banorët e Ilirisë vazhduan të quheshin Ilirë. Në shekullin e 14, kur kronist bizantin, pavarësisht se kishin hyrë në përdorim emrat Arbër dhe Arbëri, vazhdojnë të përdorin ende termat Ilirë dhe për vëndin Iliri. Nga ana tjetër, Ana Komnena në shekullin e 12 e quan fusha ilirike, fushën e mizoqes, e cila në vitin 1385 quhet fusha e Savrës. Ndërsa një dokument i vitit 1277 bën fjalë për dërgimin e një komandanti ushtarak dhe qeveritar në një provincë afër Maqedonisë, që është dhe porta kryesore që të çon drejt Ilirëve. Kalimi i emrit nga Ilirë në Arbër ka ndodhur në shekullin e 11, atëherë kur kronistët bizantin përdorin emrin Albanoi apo Arbantoi
por Zanafilën emri Arber e kanë në shekullin e dytë. Ptolemeu, që është gjeograf i asaj kohe, përmend praninë e një fisi i lirë me këtë emër në afërsi të Krujës. Vendi që zë Maqedonia në tokën e Albanëve, Albanopolis, në koordinata gjeografike 46 grad dhe 21 grad e 5 minuta, është një dëshmi e qartë e kësaj që përmendëm. Më pas, emri Arber mori kuptim më të gjërë, duke më përfshirë territore më të gjëra të cilat banoheshin nga Ilirët. Përveç të dhënave historike apo arkeologjike, sidomos përsa e përket kulturës së Komanit, dëshmohet vazhdimësia Iliro-Arbërore. Kultura e Arbërve dëshmohet si vazhduese asaj Ilire në kushte të reja, edhe me ndikimet e trashëguara greke, latine e më vonë bizantine dhe slave. Krahas vazhdimësisë së një numri vendbanimesh që u ruajtën si Ulqini, Shkodra, Durrësi, Ballshi, Lezhë, Amantja, lindën dhe qendra të reja qytetare si Aulona, Pogradeci, Berati, Kanina, Kruja, Danja, Sarda, Tivari, Prizreni e tjerë. Një dëshmi tjetër e vazhdimësisë ilirës shqiptare janë bazilikat. Bazilikat të periudhës paleokristiane, të cilat janë të shumta dhe që u bën në disa raste dhe bërthama të qyteteve të reja. Disa qytete ishin peshkopale, ndër to veçojmë Shkodrën, Lisusin, Dyrrahun, Skampinin, Apollonin, Bylisin, Amantjan, Buthrotin, Fojniken, Onhezmin, Adrianopolis e të tjerë. Përhapja e krishterimit në shekujt 4-5 në trevat shqiptare apo në trevat ilire, shërbeu si një element i rëndësishëm i vazhdimësisë së jetës shpirtërore nga ilirët tek Arbrit. Mjafti inventare të varreve, datuar në shekujt 5-11, japin dëshmi për vazhdimësinë iliro-arbërore. Në këto varre, të pasur me një inventar të rëndësishëm arkeologjik, janë gjendur armë, vegla, stoli prej ari, argjendi, hekuri, të cilat kanë element ilir, ndikime romake dhe ndikime bizantine, dhe janë një vazhdimësi jetese për popullsinë që i përdorte këto varre. Edhe riti ilir i thyrjes së enëve prej balte gjatë ceremonive mortovere është dëshmitar edhe në varret e kësaj kohe. Varret e kësaj periudhe janë zbuluar në pjesë të ndryshme të vendit tonë si në Koman, ashtu siç edhe ka marrë emrin kjo kulturë, kultura e Komanit, dhe që gjendet edhe në Kruj, në Lezhë, në Shurdha, apo në tumat e ripërdora në Prodon dhe Rehov të Kolonjës, në Piskov dhe Rapckë në Përmet, apo Dukat të Vlorës dhe Patos. Ripërdorimi i tumave në këtë periudhë si një traditë e hershme ilire, është një tjetër dëshmi e vazhdimësisë iliro-arbërore. Një element shumë i rëndësishëm i vazhdimësisë iliro-arbërore është dhe vetë gjuha e folur e ilirëve. Pavarësisht ndikimit grek, pra ndikimit të gjuhës greke, e më pas ndikimit të gjuhës latine, si gjuhë zyrtare dhe më e përdorur në qytete, banorët ilirë të fshatrave të cilët përbënin dhe shumicën e popullsisë, vijonin të përdornin gjuhën ilire të folur e më pas atë arbërore, me transformimet e njohura si pas logjikës linguistike. Në mungesë të të dhënave që ekzistojnë, që janë të dhëna të shkruara, apo të dhënave të tjera, si vijimësia e banimit në të njëjtin territor, vijimësia e jetës në disa qytete, e fesë kristiane,